Diçka tjetër, ti në privat jena si me kon vllazën. Unë më ka ardhur shumë keq kur të kom po ashtu në dorë. Edhe për ata e di që ngjinon. Edhe urimi Ramazani kejtve aty Edhe ty edhe kejt ata njerëz që kina dhoma. Edhe ti, inshallah. Po ta që veç to me të aru të rrini natë të lumtur zhdiu më vonë mas 10 Faleminderit, do të Ramazan. një natë të Edhe për lumtur. ti edhe për njerëzit e tjerë, shumë. Shumë faleminderit. I love you po ty. Ciao, Qes. ciao. Qes. Ciao. Veç po ta që më uru Ramazanin edhe uroj gjithëve shqiptarëve një Ramazan të lumtur, juve me familje, me të të mirat ja të shoh Zoti. Allahu ju ndihmoftë edhe Allahu ja vletoft. Lumi ju për vete që e ngjinoni, lumi ju për vete që e keni një familje që nosh. Zoti koft me juve, Allahu ju shpërbleft ata që mundi me ngjinu. Unë e di që shumë njerëzit tash pyetje keni shumë pa lidhje për mu, ju më paragjikoni çketin gjithë, po ç'a me bë. Unë është vërtet që nuk gjinoj, s'më edhe me nis me gjinu, se jam i vetmi, s'kam familje, se kam kërkonin, e për ata dhe s'më gjinoj. Edhe mos më vetni mu për shkak shumë të sene provo, nuk është me provo, për shkak se unë nuk jam mirë. Kam pak një farë strese, kam hala, e dini vetë që nuk jam mirë, për me nuk jam mirë, me zërë e shty, pse më dorëzu nuk dorëzona kur njët, edhe knash dhe ju që muni me ngjinu, mos e ngjinoni për kërkon, ose mos i paragjikoni njerëzit. Çdo kush i ka ato problemet e veta. Lumi ai për vete që ngjinon. Lumi ai për vete që është nësh, lumi ai për vete që ka farë strese, farë probleme në familje, ose s'është i vetmi si korone. Knash do respektoni njëri tjetrën, duni njëri tjetrën që keni familje që nosh. Kapni në me thonë edhe kom po t'njëv, familjet juve. Respektoni dashni jepni njëri tjetrën. Pse një ditë nashta ki me met mazisë une. E për ata mos paragjykoni njerëzit, se kush ton nuk gjinon kërkush për kërkonin. Të keni me dije varë, s'ki me hi vetë i dyti, as vetë i treti, hin fikall vetën. Edhe çdo kush gjinon për veti. Dikush më gjinon, dikush s'më gjinon. Urime edhe pavarësia e Kosovës, inshallah edhe ata thotë që këtë ata që janë atje burg inshallah dalin. Qa më thonë tjetër se, ju du shumë, unë për shko shumë njerëz që po më paragjikoni, unë kam një farë shtrese, kam një farë shtrese, një farë probleme me vetë vetën. Edhe për ata janë dhe sene që ka herë po donë për kontrole, po i keqe i mirë që ky që jam, ju kum ra hise, ju mu edhe në juve. Kjo është e vërteta. Mos paragjikoni njerëzit, mos e paragjikoni njerëzit, për shkak se çdo kush e ka, çdo kush gjinon për vete, çdo kush e ka për vete, kryesorja mos e më kështu ti ç'a bëjnë. A bëjnë keq, a mirë. Unë e ku më përgjigj një ditë vetë. Jo ti nuk përgjigjesh për mu. Asaj, e për ata që mos i paragjikoni njerëzit. Mos i paragjikoni njerëzit për shkak se është shumë keq që po paragjikoni shumë njerëzit. Unë e moj në mend si fëmijë edhe sot e po një video po ata sot gjashtë vëllazër e kisha babën gjallë gjyshën, këtë i kisha. Ndoshta edhe do me thonë që e prit që hastret gjineshim këtë fëmija, veç me dalë me i prit kandilat, edhe kur u bëjshin kandilat, dilshëm edhe u knashëm kandilat që fëmijë, ngajshëm. Sot as shëhret, s'ko. Sot i kena tana të mirët, kena, i tana i kemi. Po, si jemi të lumtur, si jemi të knashtë. Kjo është e vërteta. E knashtë me ata që i keni familje të juve, edhe respekt për të tonë, Zoti ju rujt të tonëve, jeni ma të mirët në botë, e për ata mos më paragjikoni mua. Se s'po i me ngjinu, s'po i me ngjinu se për shkak se mirë. Do të mënuna shumë për shkak shumë e njerëzve që që ngjinojnë, mos më mujt me ja dhun zemrën, mos më mujt me ju lëndue, me ju me bo këto gabime që i kena bo, për shkak se bile që ta njerëzit që e ngjinojnë, mos t'ja mërzitën ditën, mos të shtina njerëzit, se këqyre njerëzit shumica janë budall. Në Ramazanin ku të ngjinojsh nuk guxon ti as me shoh, as me bo do sene me fliqe dhe me nejt ku duhet dhe me ditë ç'a po këshyr. E bina na shta dikush na poshtërsojna, na marrojna, edhe ai budalla se di na këshyr edhe e prish, edhe ai kujton që po ngjinon ale. Nuk o Ramazani, unë shumë njerëz i pisho, nuk o Ramazani, edhe po ngjinoj, edhe dile shoje, hini po TikTok ka ngjinoj, e shoje, fliqe, bo marrina, budallakina. Nuk është e Ramazan. Nuk është, më falni keq, unë po foli për vete. Unë për që ata shkoj më në xhami, se s'kam çfarë lypi në xhami, pse jam i poshtër. Një njeri që për raki, ka pak probleme me kryt, vetë çka ka me lypë në xhami. Jo, është ka se qetëson, jo s'më qetëson. Mund tut na me shku për Zot, se vret Zot edhe më shumë. Shumë njerëz bojnë poshtërsia, shkojnë mas kurvave, mshelin robt e shtëpisë, e kishin po shkoj në xhami. Dalin villën, që ti dalin villën, t'ja villë njerëzit, ç'a si bojnë, E thotë unë po shkoj në xhami. I kush të ka mësu ty kështu more vëlla? A jeni budall. Jo e ki, e ki me lasë, kjo të duhet gjithqysh të dele vjedh, bësh dush. Po ti në xhami ki me shku me ky se është adet me ky, po ha, ti dele vjedh. Dili shit drog, del shit kurva, del rri me kurva, me raspia, me hojna, me lapera, po shko xhami? Jo, bre vëlla. Nuk je ti për xhami. Je shtins. Je njeri i poshtër, je njeri i flliqt, zemrën e ki të zezë, poshtërson, marron njerëzi, shtin fol për Asimin, fol për Hysenin, për Legenin, s'ki qa lyp ti n'xhami, vëlla. Pasha Allahun, po vjen keq që po thom, po kjo është e vërteta. Une e kam qitë zemër të posh. Unë edhe që s'vi n'xhami hiç, po unë të mirë, s'a menoj kërkujt keqen, s'i menoj kërkujt me ja maru naj marri, naj me po naj poshtërsi, s'e maroj gropën, edhe jam njeri ma i mirë në botë. Rri qitu 24 orë në shtëpi ta, edhe s'i bëj kërkuj keq. Por ata që ka shumë dallime, shumë të njerëz mua po më paragjykoni. Për shkak se unë kam një stres që pak depresion, e kam një farë strese për vetë vete, nuk jam mirë, nuk jam një njeri që jam shefi, rri qitu 6, 24 orë për juve qitu, nuk jam mirë. Nuk dal prej shpije hiç. Kjo veç i msheli qitu, i msheli se s'muna zdrit kanë herë me po. Nuk jam mirë. E për ata mos u paragjykoni mua. Kush t'i pëlqen rrini te baba, s'ju pëlqej mos rrini te unë. Unë s'po ta çoj për zifin, hajde. Ti vjen 24 orë njerëz shkruajnë hin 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 live, hin live. Unë se di çka keni ju kështu. Unë publikisht po them që nuk jam mirë. Kanjëherë pi, dal prej kontrolle, për shkak që kam i stres, inshallah do Zoti qetësona pak edhe vi vetë edhe do të bëhet diçka në rregull. Po ti që gjinon, ti që menon që je më i mirë se unë, o t'rujt Zotit, jo vëllaja, vëllai s'ta du të keqen, o pasha dine mos ta du të keqen. Po ma more vëllaja, se ti po gjinon, po shkon xhami e merresh me Rasimin, merresh me Hysenin, merresh me ato, me ato. Ajo është marri, është poshtërsi ta unë kisha zemër. Nuk ko ti, po shkoj në xhami, po folna, e po dal po shes drogë. Po shkoj në xhami, e po dal pe amaroj kllumpën, ose pe, pe bëj një marrin të një shqiptar. Ose po foli për një shqiptar që me, me, me kesh dikën, me poshtërsu dikën. Jo për pasha zoti, kush të ka dhonë, ajo është budolla ma i madhe. Nuk ka xhamia për kësi njerëzish. Për kësi njerëzish të flliqt, për kësi njerëzish të poshtër. Mos shkoni bile edhe me fli xhamin. Unë për që ata nuk shkoj shkreti. Kom pak probleme me vetë vetën, nuk jem mirë ka njëherë, nuk jem burri mirë, po të kallzoj, me pas kom burri mirë, unë po foli për vete. E kisha pas një familje të shnosh, edhe isha kon me tëna të mirë. Po pesheni që jem jetë, jem jetë fikall vetë në shkreti, veç me Allahin e kom. Për shkak se jem burri mirë, nuk jem kom burri mirë, jo, jo. Na mund me fol për ishtre, po foli drejt. Nuk jem vallahi burri mirë se pasha Zoti si ramë qështu. E për ata që unë du me ju thonë të tonëve ju du shumë edhe kom shumë respekt për çdo njërin për juve që në gjinoni, po mos të merrni ju menimin tem për thëmë. E kom pas gjyshën që jo folë gjithë, edhe e kom pas shumë, do të s'po du mi folë të familjes, po ti kur të folë për dikën keq, e folësh, del e bën marrina, shkon mas kurvëv, shkon mas kocke, shkon mas do senev që i s'duhet mi boti, Edhe i thu vete që po shkon xhami po folësh, o vllaja, po më vjen marrë me marrë xhami. Edhe dhe me njek, une sot rri qëtu në TikTok, luj TikTok. është haram. S'kam qa lypi edhe në xhami edhe me një, se me haram, edhe merresh me haram, bon na ka dënu Zoti, po dënon edhe ma shumë. Na jemi dënu pe Allah kofshi fol. Unë jemi dënu veç i rri qëtu 24 orë që më shojnë njerëzit pe sa bojë dhe në shumë. Dënimi ma i madh në jetë tem që më ka orë që ke fomë që kom pas. Poshtërsia që ma ka nxi jetën, ma ka shkatru familjen, ma ka shkatru kryt, ma ka, ma ka shkatru krejt. Nuk du me lua. Ma rrebe. Nuk muna me lua, vjen shumë keq nuk kam njerëzit të kisha lut, se kam kërkonin. Ama pse i dol pa me thonë tung? Po jo, dola se veç e nala live një lule, s'më kënë sot me gjutë qa me nejtë. 300 vetë pra në lule duhet m'ja vlyj, psa të ta kek. Po ikë. Po që ata dhe s'po luj, kurse kam dikoni s'du me lu. Më vjen shumë keq, s'dola diçka për keq, po veç për shkak se më vjen shumë keq, s'du me ta prish lojën, as ty as kërkuj hiç. Jo si do na prish lojën. Por ata respekt për të dyja t'ju rujt Zoti, shihemi ma vonë. Ane pra, hajde. Tung, Ist so Konfetti. tung, vielen Dank, ciao. Hajde, ciao, ciao. Tschüss. Tschüss. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta që prezanton mos më paragjykoni mu, gjithsecili kqyrni jetën e vet, kqyrni familjet e juve, mos e merrni me njerëz, me dal me kesh njerëzit, edhe keshi jem në natë mirë e ai është i keq. Ashtu shumë gabim. Shkoni ja rujt Zoti familjen, ja rujt Zoti, i rujt Zoti edhe juve, po mos e merrni me budallakina njerëzve, me shqip. Unë se di, ti as ma pagu struj, as më jep me hongër, as më blen tesh, as kurgjë, ti merresh të ditën e mu i shkret. Unë të kallzoj drejt. Unë jem tiktokeri ma i madh që në TikTok. Unë e kam bukë e kam, unë s'kam, unë e hip se unë e kam bukën e rrënoj për isoj. Unë e falënderoj Zotin që kam shumë njerëz që më suportojnë, kam shumë njerëz që më ndihmojnë, kam shumë njerëz të fortë nga të veti që ti kur një tonë s'mush as mirë dita më thonë. Allahu i ka desht, pse unë s'jam i keq si ti. Ju më keni gju shumë do tiktokera, do më brejca në qofë, po unë jam, ju jeni veç do klishit vogël, më s'keni që më bëni mua. Krejt keni me shku, ka do në apet keni marrë të baba. Jem ma i madhi, jem king, për i me jem king. Me një gjest ma të voglin, do t'ju shkatroj të tonë. Pasha Allahi, po. Jem, qyre mirë që po them, guri thehet, por Asim Avdyli nuk thehet për sot të toka me gjithë. E di për qa? Pse? Unë e kam një zemër të poq, jem një njeri i drejt, nuk jem si ti i poshtë me pasha Allahi e kur njët. Unë e pi, nuk më shefna. Bëj budllaki, nuk më shefna. Jam që që jem unë. Unë jam që që jem, o vëlla jem. Unë, a keni po pi, koj me juve, rri me juve, keshi me juve. E kam dhimë të tem, unë doj dhimë të tem pa kërfar sherre. Unë se bëj si ju, ju jeni të nxoka, ju jeni të njerëzit të poshtër. He, he, e zërë keni kojt, ju bas, më shefni. Pa një njeri që s'kon, ai s'ka zemër. Një njeri që s'kon për diçka, për një dhimë të vete. Ose ai s'ka zemër, s'ka shpirt. Shqiptari ka zemrën e mirë dhe për i send ke shqiptarët janë të vujtën. Normal që i kaj. Ti para që kam sot dush. Thuni që dush, se kam fërë problem. A vëdëne për ata që mos paragjykoni njerëzit. Për shkak se s'keni vleftë edhe më thonë do dove. Jeni të ditën rrini në për TikTok, edhe paragjykoni Rasimi e shpejt. Ju pa mu dhe s'muni me nejt. Unë jem smuja juve. Ju, kur si unë në live, ju tranoni. Ka s'di so mi vetëm shkuni. Hin, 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 hin. Ju jeni... Unë jam i smut në ashtë, e vërtet, po vallaj, pasha zot, ju jeni ma të smut se unë, pasha koronin. 24 orë, mi ju nejtë qëtu Rasimi, ju rrini të Rasimi. Rasimin e këshyni, ma shumë e këshyni Rasimi se bobën juve. Pse gratë juve? Ma shumë rrini të Rasimin live se të gratë juve. Pasha Allahi po. Rasimi s'ka gru që tu se s'kisha nejtë në të hiq. Kisha shku grusë tem krevet. Pasha dine i mon po. Ku me të blloku rrjet, rrjet, se ma ke, rrjet, rrjet ma mirë po të thëmë. Pasha Allahi, ma shumë rrinë të unë në TikTok se me gratë veta. O njerëzi, unë jem baba, unë 24 orë rri që to edhe foli me tas. Osht, unë jem terapeuti shumë shqiptarëve qëtu. A di që njerëzit s'munën me nejtë pa mu. Kur si unë në live tranohen. A di so kerrë vjen qëtu. So njerëzit, so njerëzit familjarë, s'po foli për njerëzit poshtë, njerëzit thjesht. Jo bre vallahi. Pasha Allahi njeri djem ka orë, dytë natë ka orë me gru të vetëm, me fëmijë ka orë. Hadi se morë me të morë, hajtë tonë. Si më shku? Më djem, Rasimin se dojnë laperat, se dojnë njerëzit i natë gjortë. Pse Rasimi është që kjo që është, 24 orë, është njeri më i drejti në botë, më dhallë. Këta i natë gjortë e mi, këta që ma kanë i nati, këta kupin, këta kupin, o vlo, me që lezojnë. Pse? Teshat ma të mira i kam, por e kam sot dush, femnat ma të mira më vinë. Veç hen jo shkon, vajtoj, që shumë të këtë jonë, veç i llogarit, që shumë pyetje. Qa për ju bon ti femnat, cila po vjetë ti po ka në burë? Qa të boshtë me ty? O vlo jam. Unë jam njeri, jo merrni mu si kun TikTok. Femna kur vjen tone, unë e këshyri si kun me konë zotin jo femna o dy. Jo më shikoni që unë i bëj do filma ashtu TikTok me këtu femna, më nuna mi dhonë edhe pak fon, më nuna edhe pak mi e suportue, por asim një herë ka bo nona. Une i kum pos ka 20.000 vetë mrena. Edhe kom morë një femër që se ka pos kërkoni, që dhe ja kum dhonë fomën. Sot fiton 5-600 euro, 1.000 euro në ditje, pej meje. E dini ato? Kej që të femnat, unë ju kom dhonë fomën. S'ka çdo njëna për tyne ka pas pokti ka 700 euro fitojnë, cilat lumë. Unë s'kom këshyrë veç për vete, unë e kom mytë vetet për me pudhon dikuj fomë. E kom, E kom shkatru veten për mi dhonë dikuj fomë. E kom poshtërsu veten që mi dhonë fomë ati, mi dhonë buk me hongër. No, është, qemi që që po të bojnë tash, ndoshta të ma bojnë. O, Zoti i sheh këtu sene. Kurse, si bën dikuj keq, edhe se menon me të keq, e menon veç për të mirë, hajtë, po s'in si ka pagu Allahi. Qyre, Mos t'isha kon, bëm mirë, ose mos t'isha kon, t'isha kon i zi ose zemrën e zezë, s'ma kish dhonë Allahi qito, po jam baba i të tonve. E jam njeri që me dënë një popull. S'ko vend që nuk më thirrën, Zvicër, Belgjik, kënë të nëndë, s'ko vend. Shqiptarët e mirë, vllazën e mi, ka dhe shumë femna, ka dhe shumë familjar. Kam qef veç me orë me ty, me familje të me dorë, me hongë me ty, me nejt me ty. Ka shumë njerëz që me dojnë që ketën. Pse e di që Rasime pak i budallaf, e ka lodhë pak të TikToku, po është njeri i mirë. Edhe jam i mirë, se gjëna mi thonë jetë vetë i mirë, po është ashtu. Do kjo moca të zeza si jo burr. Unë s'jam menoj kërkujt keshën. Unë ku të shëri vlo teme që po ecë për pora, ose ku të shet rinin që i kanë kerret forta, kanë punat forta, ku shkoj, vjen bjen vaki një polet, një kësi aeroplan që vëzit, poleta që i bjen, shqiptar, zemrë ma ka rrit. Policia shqiptare, si në këtu në Nëver, si në Berlin, që ku shkoj vinë më folin, Rasim Baba, u knashta, më rritet zemra. Jo jeni në atë gjorë. Jo me po ti këni të goj, mja po një kërë të mirë, ju ku që mos mushtë me po pe i nati që keni qenit, poshtër, shkoni me ja shpërthy gumat, t'ja shpërthy gumat mos të grobre. Lene i nati, no të shkret. O të shkret, ju kanë mësu prit, babalart, nanalart, ju kanë bo budall. Jeni të prapa metën, jeni pa shkollë, jeni pa kindergarten, e hongsha zemën. O të shkret, më dhimni, pasha, pasha që ta ujë më dhimni, si mi po zlozën. Lene i nati në të shkret, kthene në Zotit që Allahi me desh ta ke shu ty me kon ti Rasim Avdyli. Pas ta ka shu Allahi ty. Ja ka shu bobo, se në rri po, por Allahi fitoj për çdo ditë. Fitoj shumë shumë të madhe. Pse me dojnë njerëzit? Po dhe që fitoj, mos kujto që jam i knaq, se mos më vyj paret mo, kam pare me pshur në to. Kurse unë bona, unë kopi depresionin, kopi shtresa, unë bona budall. Nuk ka pare atë gjithçka. Nuk ka pare atë gjithçka. Se po jo shkret, veç pare, pare, ja qive nonën, ta, të fitove. Leni ato. S'po bëni sot 24 orë që pi u rrishi të të ju bo muhabet, të bo, të ja humb kohën. Ato s'pe bëni sot, po s'pe bëni sot që me javë nuk del Rasim Avdyli për jashtë. Ato s'pe bëni sot. Këto s'pe bëni sot që po pije, që po koj, po këto që pi qefi u bona që ditë. Apo, këto s'pi bëni sot. Qash zemrën e zezë që keni, para gjykoni pej sa bojë dhe në këshëm. Para gjykime, para gjykime, para gjykime, para gjykime, para gjykime, para gjykime. Ju kup zemra, pej nati, s'doni një vllot juvin me po mirë. Doni me mytë çdo njoni në të shkret. Doni me poshtësu femnat, burrat, kejt, këtë muni. Veç geval, ta qi, ta bo, kë me të zonë, kë me të prej, Leni këtu o të shkret, o të shkret, o shqiptari e shkret, shkoni në shkollë pak. Unë e pa shkollë vetë, po kum po njerëz edhe që i pak kulturë. Lene i nati në të shkret. Lene i nati se ju myti i nati, s'po muni me flejt pe i nati. Tu mënu me poshtësu njoni tjetër, me marru njoni tjetër. Unë jam tiktoker, unë jam humorist, unë e bëj gjithçka. Po shkak nuk e la fomën tem, mro, kur njetë. Edhe jam maj drejtë në tonë. Po ju jeni do i në gjurë njërin e drejtë nuk e dëni. Ju vlloj dëni që ta njerëzit që ja bojnë për para të vllat vetë edhe ta futa marrën grupën, unë nuk jam ashtu. Unë nuk ma nim për kërkon e keni po vetë giftere, ma të mëjë, kom thonë, ik shtop, hopi me. Së më interesojnë, më thonë. U ma shumë e du që to që rrish të më bën lojka, po s'ma dën të keqen, kjo e dën rasi budallën që është, që është. Po kise merë për filma. Po tjerët e di që kejt për fomë, që s'bëni. Ka shumë njerëzit mirë, po ka dhe shumë negativa jeni. I thu vlo dikën, ju jeni të njerëzi, që që sheni, për të regajnë, vërtetën. I kom mësu këto sene. Qështë poshtë që jeni? E rreni njerin, e shëni në spital, edhe shkoni me një shishe se kështë po shkojna me po të kallimtë. E sot flishtini. Sot pa pes jeni. Pa qa dine i mone vërtet është. Qështë poshtë që jenë? Të vrasin, të vi nesër vërrime të shtillaj. Se ka pas shqiptaria ashtu. Jeni bo do njerëzit prapa metën, vëglushat e mi. Nga në bobën, do është një oro mirë. Ti pa hova, se kemi pagu një ditë, pasha Allah që ma ka falë shpjetën. O vallohi, ku t'ja bëjsh marinën dikuj. O pasha zoti për te. O pasha zoti, rënë qoftë dikuj, o pasha zoti për te. O më rënë, o poshtërsu nga qitë videon. Hajde se kena rrej bobën. A keni po çfarë video dul peveza, peveza, burri, s'di so qa bën. Që që ndodhi tash, krejt ato. Qyre tash boba liria ta me do vite, këqa do vite keni mi po mrena. Allahi është i madh kush i fol. O pasha zoti, o pasha dini i mon që s'po shti kush me bobi. Pse, që që jem të pi raki. Pasha Allahi që t'ja bëjsh dikuj para dite, prite mas dite. Prite bo, prite. Nuk gutët taj nalt. Leja ati, se ajo është shumë i fort. Kur ta mu hakmer njeri, s'mundet mu hakmer. Leja zotit se zoti po hakmer ka mas mjeti. Pasha koroni zoti po hakmer ka, po hakmer ka mas mjeti. Po shkak se s'po thëmë edhe unë që s'kum bo gabime, të tonë kemi gabime, po njeri në stres, depresion, edhe normal njerëzit, unë sot i bi, gjë që po më vjen shumë keq i bi edhe shumë pishman se nështë një njeri që Ai so këtu, se jemi, se s'po mi intereson punët, jas të kuna ti si la, s'më ham për to, hiq doshtë me ditë. Po, unë kum gabu shumë taj. Pse njerëzit, rrethi, ma kanë fut. Të më poshtërsu mu të fol fjalë të këqija për to, edhe më një shkreti të pi për mërzie, edhe im dole kum lëndu njërin, kum shohë rëbër rëbje, vërtet është. Po jo që unë e kum desht, po më kanë shti. Ma kanë fut shështia. Se të thojnë, të marrin, të thojnë vllat shtin edhe shtin, qysh ta boni, qysh ket, ka prit me dëvërcani, s'po du mi fut qëtu, edhe ta futin. Ta nxejnë krytë ta futin. E vet, vet ja marrin gojnë, doshtë me ditë, të tonë. Që si bëtë shima shqiptarjen. Që si? Edhe mund të ndodhë një keqi se do të më prit. Pasha Allah që ma ka falë shpirtin. Besprema, gjakpirsa, njerëzit poshtër, ta bobën e vet e prej për pare. Nonën e vet e prej sakic për pare. Runo, për 1000 euro të prej sakic. Po që ata për thëmë, Runo. Runo shumë se ka shumë negativa, shumë njerëzit poshtër. Runo me ka për rëni tavolin. Kujna pi thu vlo. Që është pëshqen? Për fom, nonën e vetë e shesin. Për fom, veç ti tru fomën të gjovë dikush. Qa s'bojnë? Kur s'ta jap zoti, miliona t'jep e s'më ne merr fomën. Ja, pa veç zoti po do ta ka fomën, kërkush tjetër. Njerëzit miliarda kanë thonë, po nuk kanë fomën. Ja, ja. Fomën veç Allahi po ta dhaka. Kur s'ta jap zoti, s'mo ta jap kërkush. Po që ata runë se njerëzit bojnë të rifar filmi, edhe shumë shumë keq që unë e rrë depresion shumë të madh, e hupa dhe grun, sherrin të njerëzve, edhe më do që kush e di që ndodhi në jetë, edhe hupa jetë, e hupa kontrollin shkret keq. Hupa keq. Edhe mos menoni se sot që jam në burg, janë ata të dyta, të treta, të tretë janë burg, atë që s'po më intereson, mos kujtoni që kam qef kur një. As ti shqiptar ta nuk kam qef me po në burg. Apet të kam zemrën ndryshe, nuk jam si ju bre. O vallahi nuk jam si ju. O pasha zoti, pse një zemër kam poshtë, një zemër të shnosh, se kam zemrën e prisht si ju. S'kam qef as ata se çdo njeri bën gabim. Porja të shtin me bo gjithçka. Porja të shtin me vra, porja të shtin me myt, porja të shtin me rrej njerë, porja të shtin me vjell, porja të shtin me shi drog. Krejt njerëzit bojnë qashtu. Krejt njerëzit për shkak se me pos shkretit, me pos një jetë lumtur. As kush, as nuk shet drog, as nuk shesim femna shqiptare, as nuk ka sirate shqiptar, as nuk si boj shumë të sene, po s'kam ja të shtin gjithçka udhën në rrugë. E për me orë veti, dire e mbrom, cila është? O burgu. Kjo është e vërteta. Njerëzi ka shumë njerëzi negativa, shumë njerëzi prapametën, edhe për ata që as ti komenti juve, nuk mund e mërzën mu. Unë e di që unë jam dikush edhe ti rrin këtu më shkruan mua. Unë jam baba, të si ti babën të nuk e këshyrë, nështë babën të se këshyrë, ti po e këshyrë as e babën. Kjo është e vërteta, ti shkruani ç'a doni. Po kjo është e vërteta si ju dhem. Ju dhem. Ju keni një problem shumë të madh. Qëre, unë kam rri këtu të nejt, jam baba. Edhe ti më rrin aty dhe e ngëm bobën që më dhe. Qëre këtë mirë kështu në bobën e ju. Ju as bobën e ju nuk e këshyri që e këshyri Rasim Avdyli. Jam baba. Pasha Allahi po. Bobën e ju nuk e këshyri që e këshyri bobën këtu. Familjet e juve nuk i kqyri, qysh qysh e ngoni Rasimin, nuk e ngoni kërkon. Veç një Rasim furi këtu që këtu, 500-400 vetë. Këtu janë 20 veta, 50 vetë, po e ngoni babën, këtu rrini te baba dhe e ngoni babën. Pse jam doktor, jo, jam doktor. Edhe apet të më shoni, faleminderit evladat e mi, ja vonë kësha zemër, shoni që jenon, shfrujnë e zemrën. Nuk mërzit në shumë, po shra babën një. Shomin si s'dini tjetër sen. Jo, veç keni më poshtësu, keni që më më sho, pasi ha forët. Kur s'pi raki, shoni sot dëni, bëni që dëni. Më vjen shumë more kanë herë që i fliqi veç për femna shqiptare që të qenë, motrat e mia, inshallah ma bëni hallall. Edhe i poshtërsinë që e foli. Po me vetëdije kur nuk e bëj. Edhe të mënona shumë i respektu, për liqit Ramazan, sot jenë që ta shqiptarët e mi, vllazët e mi, njerëzit që e gjinojnë, do të ruhem shumë mos me bo gabime. Mos t'hina në gjynah, se kena gjynahe, na kanë mujtë gjynahe n'dashit me ditë. Këto po e thom për me, na kanë mujtë. Edhe mos të morëm gjynahe ma shumë, se që duhet. Të keni me dje. Rrini bre mos shtini fitila. Shumë e njerëzit po më shkruni pa lidhje, veç po shtini. Po shtini, po poshtësoni, po... Nuk e di, pse s'këshuni me bo diçka mirë të shkret? Pse këshuni dikon me një mu, me ja thonë dikun një fjalë të mirë, me kthy dikon në Zotit. Me këshu dikon është atë që është stres, ka depresion, ka një sen të keq, me një mu ati të shkretit, me qu në kom. Po ju knashti, veç këshuni lufta me koll. Koll, lufta, pej sabahit, në këshu. O shumë keq që bëni, pasha Allah, po. O shumë, shumë keq. Veç negativa, negativa, negativa. Negativa, o vallaj, ku t'ja menojsh dikuj keq, o vallaj do ta shë Zoti. Mos u bë marak, mos u bëni marak keq. Unë, ngo që po them, mu më kopi depresioni keq e shkreti dhe o smuva e shkreti, po të kallzojmë drejt, e hupa gruna dhe o smuva keq. Ka bova ki me javë si më dole shkreti për soj sope. Nuk e kom po, se kam problem për parë, por e kom bo boll, sot dush. Po s'pas ka qatë vynë parët për smush. Ju se dini ato që edhe ma hupi vedin. Ka njëherë thëmë, për kallzojmë drejt. Nashta mos kisha bo qështu, mos kisha sha, mos kisha kajt. Mos kisha bo qëtu senu, nashta isha psiatri shkreti. Po zërë Zoti kofshi fort, ma që një sebeb, një sherr vjen, që mos me ndodh diçka tjetër. Një unë, një unë që më kallzoj kjo. Pse unë jam konë shumë keq, kom pos depresion shumë shumë të fortë. S'ko mujt kur me dalë prej kësaj shtëpie, rrallë herë, veç disha, a dini s'disha edhe me ditë njerëzit. Po është e vërtetë që s'ko mujt me dalë, vim fshilsha, keq që shtu terre los, kqyre. Nuk mund as me këshyr ka njëherë për jashtë. Pe shtrese pe kiameti. Po shyqyr për Allahit që jam apet jam mirë, jam mirë. Deshti Allah edhe u ktheva pak vete. Edhe vjen shumë shumë keq, edhe vjen shumë morë që unë Ndikim alkoholit i shkreti, ndikim smujës. Dola dhe fliqa ashtu nëpër TikTok dhe shova, poshtërsova, e poshtërsova veten. Jo që e poshtërsova dikon, jo. Pse? Ai njeri i mençëm që është, ai njeri që ka veç pak vleft, nuk merret me Rasimin. Pse ai njeri i mençëm e din që një njeri kur vjen këtë gjendje, bëne bllok që to mos e le, po bën. Veç të minutë, bëne bllok që ato që po kish. Hiq a ketë, veç, veç bën një bllok se është veç për paragjykon edhe së këtë puna ti. Mos e hiqni më bllokun. Edhe kjo është e vërtetë, sepse më vjen shumë keq për shumë njerëz, për shumë familjar, për shumë motrat tona të dhe njerëzit tonë, që unë edhe të bona diçka që i bona veç natën, po këta më morën edhe me rrojtë 24 orë, Unë e njëzona e shkreti. Edhe e marrin tash, e marrin e këshyrin këtë videon, edhe ku janë senet ma të poshtat, me kopin e prejnë edhe ma montojnë e ma qesin. Veç më mytë mu të shkretin. Pasha, pasha që ta ujë, pasha Allah që ma ka falë shpirt. As një se më ma ngjitë dorën, as një se më një mu shkreti, që kesh një gjendje, një gjendje shumë të poshtë, një gjendje shumë të keqe. Kejto mikën. Edhe këtë më lanë, familja më lanë, këtë më lanë, më lanë. Pse menoj që kjo të ranue. Po, alhamdulillah, pej Zotit, shyqyr Allah. Unë e erdha, pet këta kadole, vete dhe do të rregullohem shumë. Ju betona që kanë morë lakmi do njerëz, koftë që Allah më ka dhonë ymër, do Zoti martona dhe njëherë. E kom një familje, ju betona që kom morë lakmi bota që kom e lo. Moni në men që to që betëm. Koftë që Allah më mundësën, martona, atëherë keni me po. Ama po du me të kallzu që kesh. Shumë në gjendje ma të keqe edhe këtë më lënë. U smuva i shkreti. U smuva, besoni që u smuva. U mërzita shumë dorja grus tem që ke unë pruni. Nga që vetëm. Shumë njerëz që kanë kesh edhe më kanë po të kojt edhe më kanë poshtërsue. Po unë nuk e kam problem. Pse ju se dini që është me desh dikoni në qkret. Mu vjen gjynah për shumë shqiptarë se jeni qkret, nuk dini as dashni s'keni. Ju shumica o qkret jeni të martu me zër. Unë ato kom desht. Ato ma ka çu Allahu e kon sebebi. Aja, ajo kon njeri ma i miri në botë, një tem që unë e muj, edhe ma që ma ka dhonë të morën ajo kon. Ajo kon që më ka dhonë forcë, veç kur e kom po ato. Edhe dorja jam për sojna, unë po të kallëzoj në edhe sot më vetë zoti ma kisha po që me dik, se që më do për soj. Pse u kon diçka që e pa mundur që e s'kisha besu kur që në më jetoj po to. E kom desht. E kom desht, mëre? E kom desht. E kom desht, nuk kom që bëj shketi. E ju më paragjykoni. Më keni paragjyku dhe është e vërtet që u smuva, në edhe sherri soj u smuva. Dhe u smuva vërtet që sherri soj më shita me. Shita se kom desht i shketi. Kështu që Allah që ka ta ka dole, jam largu, më ka qetësu dhe pa krytë, dhe nështë inshallah largon, inshallah gjojnë dikon martuar më dhjerë, qetësuhëm, po është shumë keq, kur që dikush është i dashuruar dhe e don gruan e vet ose e don burrin e vet. Shumica e njerëzve shkojnë në psikiatri, gra, edhe që ditë me to që ndodhe. Po e don e shkreta. E ju shumica s'dini çau dashnia të shkret. Më dhimni, për shkak se ju shumica pasha Allah jeni të martuar me zër. Sherri nanës, sherri babës, i gjyshës, i dajës, që të si sa një keni. Shumë më keni paragjyku, shumë më keni poshtërsu, kënë shumë më keni marru, se jeni shumë të poshtër, shumë të fllishtini. Po foli veç për ju të këshive, shumë jeni besprema. Një farë vakti më rishit ka 20.000 vetë mrena, më dofke me nejtë të natë rrisha për juve në live. Atëherë isha i mirë, kur ke puna në gjendje, që për i me u smuva dhe rosh në shumë depresion të keq, kërejtë më lotë, këtë ma këthy shpinën. Qëre, më rrët, që së botë, gjithë shka në botë. Edhe 5 mujtë më mërdzue. Mojshit mbledhje, qa një zezë zotit që shkruani njerëzve. A 5 mundi me rëdzu bobën. A pisheni që është ku të ap zoti? O budol, ti si je i vogël je një klysh, një njeri klysh që e këshyrë bobën që të si je kërkushi ti. S'keni që më bo mu. Ku të ap Allahi kufshin folë. O pasha dine i mund. Krejt bota më që në kom s'më të merë. A për ishe që ato me thonë, ku të ap zoti diçka. Mu nashta më të më kish hup foma. Po ju jeni më nu më mërëzu, më myt gjithë, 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 gjithë. Edhe bishe, bam, Allah i kufshin folë edhe ma nalt, bam, edhe ma nalt, e zoti. Fuqia e zotit është e madhe. E për ata, ju rujta për zotin, nuk ju urrej, Po mbledh një met, mbledh një met, jo për mua, po për veti. Une, ju jeni qitu, unë jam nalt. Unë jam baba. Unë mas pari falënderoj njerëzit e mirë, jo ju njerëzit e poshtër, ju njerëzit e klishqit e vëtër. I falënderoj çdo shqiptar tëmi që mu me suportoj shumë, me respektoj shumë, njerëz me vlera shumë të mëdha, i rujt Zoti. I rujt Zoti çdo njërit për juve, edhe ju kërkoj folje publikisht për çdo fjalë të pistë, për çdo një cent të flliq që kom bo në jetën. Po i shkreti u smuva i shkreti. U smuva i shkreti. Edhe kur kom bo, kur kom fol, kur kom flliq, kur kom kajt, kur kom bo, më kanë ngu shkreti. I më konë depresion edhe i më konë i pit rrot. S'kom diti shkreti që kom bo. Po i nati, i pit, qa s'më kam bo. 24 orë, vend më morë, më më qetësu ose më më fol dikush mirë, me në orë më ka ngushtë se shumica shqiptarëve janë perveza. Fantaziat e shqiptarisë janë shumë lloja. Kanë qef e një vetën të knasht, unë e për jetë, qëra unë e kam dhimë të zemër, ku të shoh dikon të kojtë të mdes. Më dhonë, unë koj bara me tosës, më eshe një të kojtë. Gjak nuk muna me po. Po këta janë dhe njerëzi peveza, këta knaqen ku të shohin një vëlla të vetën ose një motër të vetën që të tukojnë. Pasha dine i mon, pasha Allahi ku të shoh dikush. Unë ka bo vakim hi live që të këm fuar, veç ki ka kallzu njërë këm kojt bara me to këm kojt. Ko koj bara me to i shkreti, koj se e këm zemrën e pulës. Unë nuk e këm zemrën e flish si ti o burr. Nuk e kam ku të shoh njërin, unë më dhem shpirt o burr. Koj! Koj se më kujtuan këtë dhimtat e mia. Koj i shkreti, se s'kam çfarë bëj, koj. Unë kur jetë nuk shkura. Burra si ma vdyli të kuj live, mja shoh grëp të thmin, grun, me nguzi ka shpit vetë kur njët, për bo pasha zoti jo kur njët. Kur njët, Rasim Avdyli nuk i bjen qofë dikujna. O pasha Allahja. Po jo, me gjelezan e shketit, me keni nati. Mënori më mërëzu, jeni mënu më mërëzu edhe më keni rritë gjithë malët e manart. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Kjo. As jo, s'ma keni gjitë dorën. Ka lesht me një njeri të smut, me një njeri që del pak për kontrolli shketi, e hup familjen, e hup familjen për juve. Kom nejt 24 orë për juve që të në live. Ju kom suportu të tonëve i shketi. E kom marru vete për juve. E kom përtësu familjen tem. E kom përtësu vllazit e mi. E kom përtësu këtë që kom pos për juve. Veç juve mi dhon respekt dhe mi dhon fomë. Ju kom, gjithë shka kom bo për juve, për çdo njonin. Kur që kom marrë as pare për video, as që kom marrë pare me ju marrë me lu, as ku gjithë shka bova ki njeri, ti dho 1000 euro veç luj me to, jo për vloja, më të më kështu. Ju kom një mut të tonëve, ju kom suportu i madhe i vogël, pa sherë shketi. E kom qit vetën poshtë, e kom marru vetën, për mi suportu juve. Qatë, edhe më keni shkel që kërë me traktor, veç për i natë që ma dha zoti. Veç i kesh i mirë i shkreti. O mort për bodoll, veç i kesh i mirë i shkreti. Zemrën e mirë, hajtë gjëna, një më i tina, një më i atina dhe mort këtë për bodoll. Edhe më shkel pej sa bohit dhe në këshëm. Pej meje keni hongër buk. E sot, famën ja vdhash të tonëve goti, edhe sot dilni më shkelni, edhe mbani mbledhje, qysh me përtësu Rasim Avdylin. Qysh me rëdzu Rasim Avdylin. Shohon njerëzit që të që më suportojnë, qa së mëni? Veç që e keni i natin. E keni i natin. E po që ata hiq në i natin, o vllazët e mi. O motrat e mia, o njerëzit e mirë, o njerëzit e mirë i rujt Zoti. O njerëzit e, se ju gjysa jeni të smut. Ti je i smut me atë natë që ki, ti e kini i smuj. Une, po të kërkej e kom post dikon, një tem promë e kom kry me to, për shkak se e smut, gjelezia është smuj. Gjelezia, njeri i smut, ku të kish i shpe, a i smun. Gjelezia nuk të vynë vllojam. Ti si je në mesin e tonë. Je një njeri që je i smut, shko vllojam shërov. Shko ta unë kësha zemës, e kus ta jap zoti, s'mën jam ja të kërkuj me zërë. E për ata të lutëm publikisht, të lutëm, shko shpirt jam, qetësu vetë, shko naj terapia që ka hiq një gjelezin. Hiq të vllazit e mi se nuk gjelezia është smuj. Unë po të kërkoj prom për që ata kom kojt, edhe mërzit shumë se e kom pas dikon zemër ta, edhe e kom pas ndërmend diçka mirë për mua për to, po që kjo gjelezia unë i smut boll. Po pasha zot edhe me dëru unë një femën të smut, s'moj me Allah. Unë e kom bo një kuj shketi, mu vy dikush që vjen e merë në qofë, për qofë edhe ma kna shpirtin, për shkak se i kam të natë mirat. Po nuk kam në tash fuqi, më morë dikush më më gjumë, më që ke kom pionën e. Jo bre pasha zote. E për ata ka marrë fund që se prom. Hiqte gjelezin, hiqte inatën në të shkret. Më vjen shumë keq. Shkoni. Qa s'ta jap zoti s'më një merë kërkuj. Me atë inatin, për që ata të kalon zoti, të ka dënu zoti. Knaqu që e sheni vllot tonë të vesht. Knaqu që ja she vllot tonë i shpit modhe. Knaqu që ja sheni banes një hotel. Shko, respektu e shqiptorin tënë. Bravo thuj të ku vllojam, thuj të zoti vllojam. Kapo me njerëz të mirë, mos u kapni të këqy mi rëdzu njerëzit, mi poshtërsu njerëzit, mi marru njerëzit, mi shti njerëzit me kajt, mi shti njerëzit me sha, me fliq. Jo jeni ata majmunat, jo jeni ata njerëzit e poshtër. Jo na pasha zoti, jo bre vallahi. O vallahi, jo. Më lidhni me pak, më lidhni me dilni këshyri njerëzit. Se pismuni njerëzit është po shojnë, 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 si të ngusë dikush të ish. Po me tonë shpi, unë me ta shoh nonën, me ta shoh babën, me ta shoh motrën, na do këtë mirë ty. Unë e kam këto shpi, unë e kam buk. Njerëzit që me dojnë, me suportoj. Ti që ki inate me mu, qatë kam në faj. Fot ma blok, veç e ndrro programin, ju Rasimin, Rasim babën, mëse këshyrë, të këshyrë dikë tjetër. Le vlo të qetë në live temin, me shoqni, mi, me ero, mi. Unë e këta i shoh si të familjes, pjesë e familjes teme i shoh. Edhe, ga, kur fol zoti, na jena njerëzit, pse mos me folën? Po shka kështu me njerëzit për sot për njonin, erdhëm para gjekaj. Po foli mos pore për Big Bablukun. Po, a pesët së ke më gjujti, së më gjujti gifta, së shumë. Po edhe te Beka kom bo gabim. Pse më kanë shti njerëzit. Po apet e ata ja folin vllon e vet edhe vini për suportojnë vllon e vet. Ju jeni do njerëzit që shtini të spire. Jeni do njerëzit të poshtër. Ju s'këshoni me koll, me i bo dy njerëzit bashk. Po ju veç kur t'jeni, kur t'i sheni dy njerëzit bashk, ju për inati mos mu bo njerëzit bashk, që ne shtini, flishnia, bëni marrëni, që s'bëni. Pse jeni të poshtër. Tash edhe për atjere, se s'po du me ja përmen emnin. Ju veç shtini, ju nuk shëni me bo mirë diçka, po ju shëni veç zjema me koll. Ju jeni njerëzit të luftës, jeni njerëzit të poshtër, jeni njerëzit të xhirum, jeni njerëzit pa kurfar morali, kurfar ftyre. Ki me dhonë xhevap një ditë për këto sene. Pse je i poshtër, zemrën e ki të zezë. Një njeri që shtin, një njeri që i bën gropa, edhe o vallahi kur ditën tonë s'ki me po. Për që ata të ka dënu Zoti, pse je i dënum ti, ti je i poshtër, ti je i flisht, ti veç vetë vetën je shtis, ju shë, unë e luj këto me dikon, ju më dilin ato dhe që shkruni për mua, që shkruni për mua. So shpijuna jeni, so të poshtër jeni, so të flisht jeni, o popull. O, o njerëzi, a pe sheni vetë shyri bo, a këqyri një herë pas shyre. Edhe më vetë një mu, rasim që ka pa ndodhë me ty, o vllojam. Po në si jemi guri ti shkreti, edhe në kom shpirt, edhe në jem, qëre, ma prej dore, mu më del gjaku. Këto s'ka djalë lanë që më një rrinë juve për pora, vetëm baba po. Tash, unë veç edhe pak o vynë. Jo, do t'ju shkatrrej të tonëve, s'keni që më bëni. Unë jemi vetmi me Allah i kush i fol, kom luftu me të tonë juve. Pse jemi në drejt. E kom ditë që do të vanohet, po një ditë do të dalë selamet. Edhe erdh dita. Mos u bëni merak. I fan drejt të tonëve kush ka qysh, tu kalofshit mirë.